Kam gazetarin e të Levadelia në studio për të komentuar ngjarjen e rënd e cila ka tronditur opinionin publik gjatë ditës së sotme. Mirëseerdhe e të Levan. Mirëseerdhe. Për te pamjeve që me sinceritetin më të madhë nuk kanë nevojë për shumë koment, pikpyetjet si gazetare kronike nga gjithë kjo ngjarje, deri më tani cilat janë? Unë në fakt do e njësë me diçka tjetër, me masat që policia merë pas një krimi të rëndë. Supozohej që ajo zonë duhet të ishte e monitoruar, duhet të patrulloje vazhdimir, sepse pak më përpara të martën kishte ndodhur një krim shumë i rëndë, një vrasja. Dhe deri tani autorët nuk janë identifikuar dhe nuk janë arrestuar. Të paktën, njësur nga ngjarjet më parshme, një perimetër shumë i gjerë dhe sidomos ato fshatra të Krujës që monitorohen vazhdimisht, duhet të ishin nën vëzhgim nga forcat e policisë. Sepse dje ne pam që ishte një shoqëruar në lidhje me ngjarjen që ndodhi në Larush të Krujës, më në është disa kilometra para se të shkosh në Thuman, por gjithsesi ajo zonë komplet duhet të monitorohej. Dhe kjo më bënd të dyshoj se përse është lejuar të ndodhi ngjarje tillë. Ishte rasti më perfekt që kjo ngjarje duhet të parandalohej. Në fakt, ka shumë detaje që bëjmë përshtypje sot, ishte reagimi i vënuar i policisë. Pra përtej faktit që siç thua ti do të kishte letemi policin që arbulim, patrullan që arbulim, aty për shkak ngjarje të mërë. Kjo ngjarje, po të shohësh videon e plot, do të thonë brutë të saj, do të thonë para se të fillojë dhuna, është filmuar gjithçka në momentin që personat që kanë ushtruar dhunë janë në makinë, do të thonë filmimi ka nisur në automjet. Dhe filmohet në gjithë kohës derisa ushtrohet dhuna në lokal. Pra ata kanë një lloj sigurie sepse ata kanë filmuar gjithë këtë gjë. Ka një lloj sigurie që askush nuk do i prek, sepse nuk është se s'ka pasur raste që nuk i kanë prekur në fakt dhe nuk i kanë shoqëruar dhe kanë shpëtuar, qoftë edhe për akuza më të rënda se kash. Dhe këtë video në ata e kanë shpërndar vetë, do më është një video që ata e kanë shpërndar mes mishve të tyre, si që duket, edhe më pas është shpërndar në rjetë dorë pas dore. Pra, ata kanë shënë thuaj se të bindur, që doja hidhin pashë edhe kësaj here dhe nuk do guxon të kusht të prekta. Përmende një detaj që bëmë për shtypje. Pra, fakti që kjo ngjarje është dokumentuar nga vetë keqbërësit. Çfarë shpjegimi merr? Ata, pra, përse mund të filmuar vetë? Si që thash, ata ka një loj sigurie që ne edhe e bëjmë, edhe e filmojmë, edhe e shpërndajmë dhe askush nuk na prek. Dhe po të shikosh diçka, në video, është një person që të pak të ndetësisht... Pra, është një farë konkurence që i bëjnë autoriteteve? Një loj sfide për autoritetet lokale, që dhe mësot nuk është se ka rezultuar që të kenë ndëshkuar ndë një nga këta persona. Është një loj miti që ata kanë ngritur aty si të paprekshëm. Djali i deputetit, Rahman Raja, i cili Recep Raja, saktë, duket në video, ne gazetarët e kronikës, por edhe personat të zonës, mund të dalojnë edhe mund të identifikojnë letësisht. Dhe ajo që bën përshtypje, ajo që në njoftimin e policisë, nuk figuron fare as një inicial i këti personi që të paktën aty në video në shojmë që kryet dhe prime aktiva. Më thënë është dhunues. Njëkosisht nuk ka as një akuz të ngritur parambajtje pa leje, tek akuzat që rëndit policia, ndërkohë që në video duken dy persona që mbajnë armë. Është pak të një person, pra janë dy të tillë, por është pak të një që shquhet lehtë, apo jo? Po, që e ka edhe nxjerr, domethënë, e kanë brezë dhe nxjerr edhe nga brezja. Deri më tani dim që janë të ndaluar 4 persona, janë shpallur në kërkim pjesa tjetër e këtij grupi, po e quajmë kështu. Po. Duhet ishte vepruar më shpejt, pra shkojmë drejt rrezikut që personat e tjerë të jenë larguar dhe të jenë vështirë për të kapur. Me ashtë informacione sa kam unë, këtu shikojnë që kanë ngritur një akuzë policia për veprime që pengojnë zbarën e zbërtetës, mos kallëzim krimi, që lidhet me faktin për të justifikuar vënesën e tyre në mbritje në vendngjarje, më saktë, unë pak të ngështu e mendoj, dhe pretendojnë që janë njoftuar me vënesë. Më thënë, fakti që ka pas të shoqëruar më vonë, dhe jo në momentin që kanë ndodhur ngjarja, policia justifikon me pretendimin që janë njoftuar me vënesë. Por ka diçka, dje është shoqëruar një nga vëllezrit e deputetit Raja, më pas është lënë i lirë dhe pasi janë publikuar pamjet sot gjatë gjithë ditës nëpër media, ajo është padur prapë në kërkim. Dhe bëhet fjalë për personin që është që në video shfaqet me pistolet. Ndërkohë policia ka pretendimet e saj, pra është njoftuar vonë, siç pretendon, po ndërkohë mbi të, siç dëgjuam dhe pam nga le të themi të dhunuarit, pala tjetër, ka një akuzë që bie sërish mbi policinë që nuk ka dërguar as ambulancën aty as ndihmën e parë apo jo. Në fakt ata janë është një pamje, janë rrahur brutalisht. Policia nuk mund të
justifikohet vetëm me faktin që ne kanë vonuar me vonesë. Duhet bëjë diçka edhe me iniciativën e vet. Sepse këta nuk janë personazhe që gjatë gjithë kohës kanë qëndruar në qetësi, nuk kanë kryer asnjë krim në jetën e tyre, janë njerëz pa precedent, ata janë njerëz më problematik, që gjithë kohës janë fshehur pas mbrojtjes që kanë pasur nga pushteti lokal, nga strukturat e policisë lokale dhe gjithmonë nuk ju ka hyrë asgjë në kom. Më thënë, nuk është se duhet të presim pa tjetër të në lemër dikush, policia duhet bëjë diçka edhe me iniciativën e vetë, të parandaloj një ngjarje. Monitorimi territorit, mbajtja në kontrol e këtyre persona me precedent, që nuk e kam për herë të parë, dhe duhet të veproj. Kjo ngjarje, Tleva, e forcon pozitën e zonës së fushkrujës dhe të krujës si një zonë problematike në raport me autoritetet dhe me zbatimin e ligjit? Ajo, në fakt, është një zonë realisht shumë problematike, të pak të në vitet e fundit, ka shënë edhe më herët, historikisht ka pas probleme në të zonë, por ka pas e diçka tjetër, që grupet e fshatrave të krujës kanë shënë të kompakte, do më bashkëpunoni me njëri tjetërin, pavarësisht se kishin një lloj çasje që ti zgjidhin problemet e tyre me gjyqësi duke shmangur policinë dhe shtetin, por vitet e fundit ne kemi parë që në disa fshatra të krujës futen vetëm forca speciale. Aksionet që bëhen për domethënë në këtë zonë, shoft edhe për kanabis, shoft për shoqërimin e personave në kërkim, apo siç ishte edhe forca e ligjit disa kohë më parë, kryhen vetëm nga forca speciale. Madje para pak kohësh kishte një aksion që u ngritën dronët për të monitoruar fshatrat edhe u rrëzuan nga banorët në mënyrë të pashpjegueshme dhe ranë për ara. Folëm për dënimet tek materialet që ne transmetuam, parashikohet që të vuajn penalizime deri në 10 vite të heqjes lirisë. Çfarë dënimi mund të jepet për momentin që do të shkojmë drejt gjykimit, organeve të drejtësisë? Pra, ndëshkohen njësoj të gjithë nga çfarë tregojnë pamjet deri në këtë pikë çfarë mund të thuhet? Këtë do me thënë nuk e kuptoj do të me qëfar klasifikimi ka bërë policia, që disa e ka arrestuar, disa e ka proceduar në gjendje të lirë, sepse mua më duke si kur aty të gjithë dhunon njësoj. Janë njësoj të dhunshëm dhe kryen njëtën vepër penale. Në rast se do kërkohej vepra më e rënd penale, për cilën ata mund të akuzohet, do ishte plagosja e rënd me dashe, që mund të dënohet deri në 10 vite burg. Por nuk është se s'ka ndodhur raste në vendin tonë që gjatë fazës së hetimit, kjo vepër penale fillon dhe zbehet. Fillimisht e përcakton mjeku ligjor, domethënë që quhet vepër penale, plagosja me dashë duhet që të humbësh minimalisht 9 ditë aftësinë tënde për të punuar. Dhe nga këtu pastaj fillon klasifikimi për ta quajtur një vepër të tillë. Por rastet kanë treguar, domethënë kemi pasur precedent më parëshëm që nga plagosja e rënd gjatë rrugës është bërë plagosja e lehtë dhe autorët kanë marrë dënimet minimale. Ose dëmtime të tjera me dashje që ekziston frika që pra le të themi mekanizma të tillë, dinakrira të tilla që ka i ofron vetë ligji si hapësirë të shfrytëzohen. Ligji ka hapësirat e veta, domethënë që nga një vepër penale e rënd mund të bëhet edhe kundravajtje penale dhe mund të dënohesh edhe me gjop në fund fare kur të jetë faza finale. Dhe për raste të tilla dhe sidomos për këta banorë të asaj zone, gjithçka është e pritshme. Duke parë atë se çfarë policia ka ngritur si akuzë dhe le të themi atë habin që shprehe pak më herët që nga materiali që disponohet dhe është transmetuar edhe në media tani. Pra, duket qartë se çfarë ka ndodhur aty dhe kush ka bërë çfarë. Është kaq e vështirë që të le të themi të ngrihet një akuzë edhe nga ana e policisë duke shkuar pastaj drejt ndalimit të personave dhe kapjes tyre? Policia bën veprimet paraprake sigurisht. Kam përshtypjen se do doj kohën e saj për të identifikuar plotësisht shoftë në përmjet videos, por edhe në përmjet dëshmive dhe personave që janë të dëmtuar në këtë rast, nëse do merë seriosisht. Por që nuk është vetëm, tani hynë në lojë dhe prokuroria, janë palo që do bashkëpunojnë për të kryer veprime që ndoshta nuk do mjaftohen vetëm me këta persona, mund të arrestohen, po marrë dhe rastin që mund të zbatohet ligji në formën e duhur, mund të zbulohen, mund të identifikohen personat e tjerë dhe base mund të arrestohen në ditët në vijim. Por tani, do shta nga shumë bëhet dhe mediatike, mund të merret edhe më serioze. Të shohim se çfarë do të ndodhë, unë të falenderoj ndërkohë që ishe në studio. Faleminderit ju.